Masa do qëndrojë aty ku është sot. Ka pas një propozim, unë kam qenë dhe një nga mbështetësit që duhet ngritur fashat, shkoj deri 40.000 lekë treja, dhe ka një logjik, më leo ta shpjegoj logjikën. Në qoftë se e njëjta shtresë popullatës që ne jemi përpjekur të mbështesim, para 5 vitesh, ka qenë me, në 2013, ka qenë me 30.000 lekë të reja, dhe ne bëm 0 të atim fitimin për këtë masë. Dhe ndër këto vite ka pasur një rritje 10%, 15%, 20% për disa shtresa, bashkë me rritjen ekonomike, plus inflacionin, pak a shumë, është e njëjta shtres e popullatës, që sot është ka vajtur tek rroga 40.000 lekë treja. Pra, ne po ndimojmë dhe me avancimin ekonomik, i kemi mundësin sot në këtë progres ekonomik, që të njëjtën shtresë popullate, që sot merr 10.000 lekë më shumë, se është pak a shumë e njëjta shtresë, ta ndihmojmë po njësoj. Do të thonë, ky është argumenti edhe politik edhe ekonomik. Duke sigur ka rryma zëra kundra. Si janë zëra dhe rryma kundra? Janë mendime ndryshe. Unë mendoj kështu, ministri i financave ka për detyrë që të ruajë ato parametrat kryesor, do duhet që diku të zbresi ato. Dhe nëse do të duhet të zbresi në një rrugë apo në një shkollë apo në një ashtu, thotë, unë do mbroj këtë që kam sjell. Është edhe integriteti dhe fruti i punës ti edhe gjithë stafit ti që e kam bërë shumë mirë. Ne kemi një orientim pak më politik. Dhe argumenti ynë, apo imi, apo i tjetëri, të është ky, që është e njëjta shtresë shoqërore që ne morëm në nëmbrojtje në vitin 2013, por për fatë mirë është merë 10.000 lekë më shumë në muaj. Është po njëta shtresë. A i vlenë po njëti argument që kjo shtresë duhet në muaj, në qofë se vlenë. Politikisht dhe ekonomikisht që për mua vlenë, edhe logikisht, hajtë ta mbajmë në këtë shtresë prapë dhe ta rrisim dyshemen e të atin fitimin, mos jetë më 30, po 20, deri 20.000 mos të atohet fare. Ne përpiqemi që të rrisim incentivat për të rritur pagat në biznesin privat, duke rritur pagat në sektorin buxhetor, pra administratën në horizont, ka diçka që mund të shohim. Ne fillojmë dhe rrisim këto paga, patjetër që dhe biznesi i privat do të jetë indikuar për të rritur pagat, sepse janë sinkron, tregu i punës është po një. Nëse fillon dhe kapitali njerëzor rentohet më shumë drejt punës në shtet se ka paga më të mira, do duhet që dhe biznesi. Por në të njëjtën kohë nuk mund të impenjohemi dhe nuk mund të imponohemi biznesit privat që ti vendosim me taksative do rrisësh pagat pa tjetër, sepse i ndërhyjmë treg. Jemi në kapitalizm, jemi në ekonomi të lirë tregu, dhe forma tilla e dëmtojnë tregun. Kjo do ulte konkurrueshmërinë në treg, mes bizneseve, do penalizonte biznesin, do i rriste forcën e punës, do të penalizonte, apo do të demotivonte, dekurajonte bizneset tuaja për të ardhur në Shqipëri, cilat vinë edhe për krahun më të lirë të punës, dhe do të ulnim investimet e huaja direkte, pra të gjitha janë të lidhura. Pra në horizont ky diskurs nuk është nuk e kemi për këtë buxhet. I dukshëm.